Veç mundem me dasht, njashtu si qje. Poezi nga Jorge Luis Borges. Jo, s'mundem me ju dhanë zgjidhje krejt problemeve tjetë se as ndonjë përgjigje s'kam për dyshimet. As ndër dyshet e tua, veç mundem me t'nigju, e gjithçka me ty me enda. Jo, s'mundem kur qysh me nryshuat shkumen dhe as t'ardhmen tane, por nëse ta lyp nevoja, pran vedit, kemë mpas gjithnjë. Jo, s'mundem me i shmang të poshtat e tua, veç doren mundem me ta shtri, e me të majtë sa do pak, mos me urzu. Gzimi yt, fitoret e tua, triumf yt, vërtet si janë të mijat, po shpirtin ma gëzon, sa herë të shof me flatra. Vendimet e marra tjetës tane si gjykoj, po me të mështet gjithkun e njëj detyr, pse jo, edhe me të nxitem me të ndimu nëse ti m'pranon. S'mundem me i vu cak qjellit ka vërtitesh, veç mundem me t'ofru hapsin të mjaft, ku ti gjithnjë t'naltohesh. S'mundem me e shmang, jo, vujtjen tane, kur në ndëshkim zemrën t'alënon, por mund të përlote me ty, e me i rimlel bashk, krejt gastare dhe njëti shpirtit thym, e me rinis nga e para. S'mundem me t'than kush je, e as kush duhet jesh, veç mundem me dasht, njashtu si që je, dhe me mbet për jetë, miku ytë.